Jam Valbonarama, jam anku për shpinë ke bashkia, kanë arë një 2-3 herë ato, edhe e kam parë, kanë thënë që do t'a rregulloj, më thënë që do t'japin dhe bonus, nuk më kanë dhënë, asë ndihmë, asë një gjë, e ku vje puna, ne po presim asë një gjë s'po bëhet. Ne kanë arë dhe ekspert? Kanë arë, ato të bashkisë kanë arë. Çfarë do thënë, është e banueshme tha shtëpia, nuk banohet tuta, do t'ju ndihmojmë edhe juve tha. Edhe asnjë gjë po na japin. Paktën vin ta rregullojnë vet. Nuk du as lek asnjë gjë. Se këtu nuk jetohet. Po të kisha un para, un e rregullonja vet, nuk prisja ato të vishin. Po un kam atë se do filloj shira tash, se erdhi dimri, edhe do pikoj gjithë shtëpia, ku do rri me gjithë kalamajt. Nuk e di. Ju jetoni këtu, a? Këtu, ja, ke kjo shtëpia e kalbur që është. Që gatërmeti, kam një vit. Që në shtator është bërë kjo punë. Dokumentat i kanë, i kanë bërë me fotografi, me të gjitha. E ku vje puna, asë një gjësë për bëjnë. O, unë dua që nga bashkia, qeveriat më rëvit, më rrugulloj shpinë, asë një gjëtë jetë nuk dua. Se po jetoj si mos më keqë.